Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në RTK. Instituti i Shëndetësisë Publike njoftoi sot edhe për një rast të ri me variantin afrikan të koronavirusit në vendin tonë. Bëhet e ditur se pacienti i prekur me këtë variant të virusit tashmë është hospitalizuar dhe po trajtohet në klinikën infektive. Duke qenë se tashmë rasti është kontaktuar, do të hulumtohen kontaktet për identifikimin eventual të rasteve të reja. Rastet e tilla të virusit mutagen janë regjistruar tashmë në shumë vende të botës, bën të ditur IKSHP. Ky variant njihet si Beta nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe është paraqitur për herë të parë në Afrikën e Jugut dhe është përhapur tashmë në së paku 20 vende të botës. Ka shqetësime se ky variant përhapet më shpejt tek njerëzit. Deri tani në Kosovë, si pasojë COVID-19, kanë vdekur 2245 pacientë. Në ndrejtimin e Ministrit të Jashtëm Gjerman Heiko Maas, zhvillohet sot virtualisht konferenca e ministrave të jashtëm të Ballkanit Perëndimor në kuadër të procesit të Berlinit. Konferenca ka për qëllim para përgatitjen e samitit të ardhshëm të krerëve të qeverive, i cili do të zhvillohet në ndrejtimin e kancelarës Angela Merkel në fillim të korrit, ku njofton Deutsche Welle. Përveç ministrave të jashtëm të Ballkanit Perëndimor, aty marrin pjesë edhe ministrat e jashtëm të disa vendeve antare të BE-s. Procesi Berlinit është një nismë krijuar në vitin 2014 nga kancelaria Merkel që ka synim për mirësimin e bashkëpunimit rajonal ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor për të mbështetur kështu procesin e antarësimit të 6 vendeve në BE, si Shqipërinë, Kosovën, Maqedoninë e Veriut, Bosnjën, Malin e Zi dhe Serbinë. Kosova në takimin e sotëm përfaqësohet nga ministra e jashtme Donika Gërvala. Presidentja Vjosa Osmani ka thënë se sot familjet e të zhdukurve me dhunë duhet të dëgjohen dhe procesi i zbardhjes së fatit të tyre duhet të përshpejtohet. Ajo e bëri këtë deklarat gjatë takimit me drejtorin rajonal të Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq dhe Evropën dhe Azinë Qendrore Martin Shkueb. Në këtë takim, presidentja Osmani e njoftoi Shkueb me përkushtimin e institucioneve të reja të Kosovës për zbardhjen sa më të shpejt të fatit të 1639 personave të zhdukur me dhunë gjatë luftës së Kosovës. Për institucionet tona, zbardhja e fatit të tyre përbën jo vetëm prioritet politik, por edhe detyrim njerëzor, tha presidentja. Si pasaj, procesi po shkon tepër ngadalë dhe Serbia nuk po tregon gatishmëri për ta zbardhur fatin e këtyre personave. Prandaj, bashkësia ndërkombëtare duhet të rris presionin mbi Serbinë që ajo të ofroj informata për secilin person të zhdukur dhunshëm. Tribunali i Hagës pritet ta shpallë sot vendimi përfundimtar për ish generalin serb Ratko Mladić, i cili akuzohet për gjenocid gjatë luftës në Bosnjë. Mladić është akuzuar për rolin e tij në mizorit më të këqija në Evropë që nga fundi i luftës së dytë botërore, të cilat ndodhën gjatë luftës në Bosnjë. Njëri prej krimeve më të rënda për të cilat akuzohet ai është masakra e Srebrenicës, në të cilën mbi 8000 burra musliman u vranë në mënyrën më mizore. All right, we will away. Ish komandanti serbi Bosnjës Ratko Mladić po përballet me ditën e fundit në gjykat ku do të dëgjojë gjykimin mbi apelin e tij kundër dënimit për gjenocid, krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Ratko Mladić u dënua me burg të përjetshëm në vitin 2017 për pjesën e tij në masakrën e Srebrenicës më 1995, kur u vran rreth 8000 burra dhe djem musliman bosnjak. Në seancën e tij të apelit në Hagë gushtin e kaluar, prokurorët kërkuan dënimin e tij edhe për një akuzë shtesë gjenocidi. Mladić denoncoi gjykatën duke quajtur atë një fëmijë të fuqive perëndimore. Avokatët e tij kanë argumentuar se ai ishte shumë larg Srebrenicës kur ndodhi masakra. Mladić, i njohur si kasapi i Bosnjës, ishte një nga të dyshuarit e fundit që përballen me gjykatën penale ndërkombëtare të Kombeve të Bashkuara për ish Jugosllavinë. Ai u arrestua më 2011 pas 16 vitesh arrati. Në vitin 2017 ai u shpall fajtor për gjenocid
mbi Srebrenicën, por u shpalli pa fajshëm për gjenocid gjatë fushatës së ushtrisë së tij më 1992, në të cilën boshnjakët dhe kroatët e Bosnjës u dëbuan nga shtëpitë e tyre ose u arrestuan dhe u mbajtën në kushte të tmerrshme. Më 2016 e njëjta gjykatë dënoi ish-udhëheqësin serb të Bosnjës Radovan Karadžić për planifikimin e masakrës së Srebrenicës ndër krimet e tjera. Partia Demokratike e Kosovës brenda qeshorit pritet të zyrtarizoj shumicën e kandidatura dhe për kryetar komune, antari kryesisë së PDK-s Betim Gjoshi tha se janë duke u përpjekur që të zgjedhin kandidatët më të përshtatshëm për secilën komunë. Ne jemi duke bërë gjitha përgatitjet që zgjedhjet e vjeshtës PDK-n ta nxjerrë me rezultat sa më të mirë, kemi kandidatët që janë më të pëlqyeshëm nga qytetarët e Kosovës. Jemi duke bërë përpjekje që edhe në degët ku ende nuk kemi zyrtarizuar kandidaturat, të zgjojmë ata që janë më të mirë në mesin e mundësive që ka PDK-ja, që përfaqësojnë shoqërinë sa më të gjatë rreth më të gjatë qytetarëve, grupeve të interesit. Mandej njëjtën çështje jemi duke bërë të listat të asamblezëve. Ju e dini që në 2017 kemi qenë partia me numrin më të madh të asamblezëve. Kësaj radhe tentojmë që edhe jemi partia me numrin më të madh të kryetarëve apo të komunave të fitune. Jem të tentu të rikthejmë pushtetin në komunat që PDK-ja tradicionalisht ka pas qeverisjen. Ministria e Arsimit ka publikuar rezultatet e testit të arritshmërisë, e të cilat janë nështruar rreth 24.000 nxënës të klasave të nënta në gjithë Kosovën. Sipas të dhënave të publikuara këtë vit, rezultati i arritshmërisë në test është 57.1%. Testi mbajtur më 28 maj është organizuar në tri gjuhë antare, boshnjake dhe turke, dhe është mbajtur në 156 qendra të testimit. Kryesia e organizatës së veteranëve të luftës UÇK-s në mbledhjen e mbajtur dje ka diskutuar për situatën aktuale në Kosovë. Në një komunikat të lëshuar pas këtij takimi, OVL e UÇK-s vlerëson se institucionet e Kosovës kanë dalë hapur jashtë vlerave kombëtare. Aty theksohet se ka tendencë për akuza ndaj krerëve të UÇK-s, duke nisur nga kryeministri Kurti, ministra jashtme Gërvalla e tani edhe ministri brendshëm Sveçla. Për këto arsye, OVL e UÇK-s ka paralajmëruar tubim protestues më 12 qershor. Shfrytëzimi i energjisë elektrike në pjesën veriore të vendit pa u paguar vazhdon të jetë problem i vazhdueshëm për shtetin e Kosovës, të cilit në vazhdimësi duhet të jap milionja euro për të paguar energjinë e shpenzuar nga serbët e kësaj pjese. Shefi i BE-s në Kosovë, Tomas Zion, ka kërkuar nga qytetarët e kësaj pjese të vendit që të paguajnë rrymën e shpenzuar. For the electricity, I think it's necessary as soon as possible. Sa i përket energjisë elektrike, mendoj se është e nevojshme të gjendet një zgjidhje e qëndrueshme sa më shpejt që është e mundur, e cila në njërën anë do të ofronte furnizim të sigurt me energji elektrike, ndërsa në anën tjetër do të paguaj për energji elektrike, sepse është krejtësisht normale që njerëzit të paguajnë për të. Edicione vazhdo me një lajmë nga sporti. Pas dy fitoreve radhazi nga San Marinos dhe Maltës, kombëtarja e Kosovës sot balafaqohet me Guinen, ndeshje që zhvillohet në Turqi duke filluar nga ora 16. Për këtë ndeshje, trajneri ka ftuar lojtarët premtues kryesisht nga Superliga e Kosovës, për cilët ka thënë se do të testohen për potencialin që mund të ofrojnë në të ardhmen për Dardanët. Pas Guinejës Kosova, ndeshjen e radhës miqësore do ta zhvilloj kundër Gambis më 11 qershor. Shikues të nderuar, në vazhdim do të transmetojmë drejt për drejt konferencën për medje nga policia Kosovës, e cila i dedikohet sigurisë në trafikun rrugor. Këtu me mua prezent është drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës, zotri Samedin Mehmeti, dhe drejtori i divizionit komunikacion rrugor nën kolonel